Arjan Konomi konfirmon lidhjen e dashurisë. Arjan Konomi ka konfirmuar lidhjen e tij të dashurisë. Opinionisti I njohur zbuloi lajmin gjatë një debati me konkurrenten e re Çiljetën. Arjani akuzoi konkurrenten se në emision erdhi për famë ndërsa foli edhe për jetën e tij private. Arjan, ti je një person që do e njihje nga televizori apo do ta njihje vet? I ka thënë ajo. Po ç'ke me mua, fol për vete. Po pse nuk e ke gjetur ti atëherë? Ku di unë pse nuk e kam gjetur? Atëherë bëje publike edhe ti nëse e ke gjetur. Ke ardhur të më tregosh mua të bëj publike apo të mos e bëj publike? Unë e kam gjetur, ka thënë Arjan Konomi. Duke bërë kështu edhe një deklaratë të fortë dashurie që Arjani ka një person në jetën e tij që deri më sot nuk e ka bërë publike.